Pas një kërkese për ndihmë nga 30 vjeçari Emiliano Vrapi, i cili është i paralizuar në drejtim të deputetit Flamur Çelaj për pajisje me karrocën e tij, ky fundit është përgjigjur më një herë. Çelaj ka siguruar pajisjen e nevojshme për vendosje në punë të karrocës elektrike, duke ia dorëzuar personalisht familjarëve të Emilianos, dhe që prej ditës së nesërme ai mund të përdori përsëri mjetin lëvizës. Deputeti pasi është njohur me historinë e të riut, ka premtuar një vizitë specializuar në Tiranë me shpresën për të përmirësuar shëndetin e tij. Gjithashtu Çelaj ka dërguar një thirrje për zyrën e Aluiznit që të përfundojë sa më parë procesin e legalizimit të banesës së familjes Vrapi. Unë ndodhem sot në shtëpinë e Emiliano Vrapit për të përgjigjur kërkesës së tij që më bëri nëpërmjet Facebookut. Në lidhje me disa pajisje që i duheshin për karigen elektrike. Unë ju përgjigja kërkesës vetë në kuadrin e asaj deklaratës që kam bërë që 1/3 e pagës time si deputet do të ta përdorë për njerëzit në nevoj, në këtë rast përfitimin e pati Emiliano. Ndërkohë që tani që jam prezent po ajhurnohem me problematikat të tjera, si që është rasti i legalizimit të shtëpive, të cilve u a kam premtuar realisht që dojë legalizojnë banesën, por ende nuk është kryer si proces. Pre këtu, gjej rastin t'i bëj apel drejtorit të Aluizmit, ta shikoj me prioritet rastin e familjes Vrapi, pasi kanë një nevojë emergjente për të zgjidhur këto dhe problematike. Ndërkohë i bëj apel gjithë qytetarëve të Vlorës apo biznesmenve të ndihmojnë sa të munden me donacione në mënyrë që t'ia bëjmë më të lehtë Emilianos procesin e riabilitimit, pasi çështja e fizioterapisë prodhon kosto dhe kostot në këtë rast familja Vrapi nuk i përballon dot, pa ndihmën e miqve, shokëve, dashamirësve, bashkëqytetarëve, të cilët me një kontribut shumë të vogël gjithë së bashku mund të prodhojnë një buxhet të mjaftueshëm për të krijuar më shumë facilitete në përditshmërinë e Emilianos. Televizioni Real është interesuar pra në zyrës rajonale të Aluiznit Vlorë, ndërsa ka marrë konfirmimin nga kreu i kësaj zyre se përfundimi i procesit të legalizimit për familjen Vrapi do të mbyllet brenda javës.